Muslimanët pretendojnë se Kurani është ruajtur ashtu siç e ka dhënë Muhamedi. Por a është e vërtet kjo gjë? Nëse gërmojmë në shkrimet islame zbulojmë që kjo gjë nuk është as pak e vërtet. Në hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 4987 lexojmë. Transmetuar nga Enes bin Malik, Hudhaifa bin Aljemen erdi tek Othmani në kohën kur njerëzit e Shamit dhe njerëzit e Irakut po bënin luftë për të pushtuar Arminian dhe Adharbian. Hudhaifa kishte frikë prej tyre, nga njerëzit e Shamit dhe Irakut, për dallimet se si e recitonin Kuranin dhe për këtë i tha Othmanin. O kryetari i besimtarve, shpëto këtë kom për para se ata të bëjnë dalime rreth librit, Kuranit, si kanë bërë më për para hebrejnë dhe të krishterët. Prandaj Othmani i dërgoj një mesaj Hafsas duke i thënë, na dërgoni dorëshkrimet e Kuranit në mënyrë që të përpilojmë materialet kuranore në kopje të përsosura dhe t'ju arikthejmë dorëshkrimet. Hafsa e dërgoj tek Uthmani, Uthmani pastaj urdhëroj Said bin Thabit, Abdullah bin Azubariun, Said bin Alas dhe Abdurrahman bin Harith bin Hisham, të rishkruajnë dorëshkrimet në kopje të përsosura. Uthmani u tha tre burrave Quraysh, nëse nuk bini dakord me Said bin Thabit për ndonjë pikë në Kuran, atëherë shkruani në dialektin e Quraysheve. Kurani është shpallur në gjuhën e tyre. Ata kështu bën, dhe kur kishin shkruar shumë kopje, Uthmani i ktheu dorëshkrimet origjinale Hafsas. Uthmani i dërgoi çdo provincë muslimane një kopje të materialeve që ata kishin kopjuar, dhe urdhëroi që të gjitha materialet e tjera kuranore, qofshin dorëshkrime të pjesshme apo pjesë të plota, të digjeshin. Said bin Thabit shtoi: "Një varg nga surja Azab mungonte nga ana ime kur kopjuam Kuranin dhe më desh të dëgjoja apostullin e Allahut duke e recituar atë. Kështu që kërkuam për të dhe e gjetëm me Kuzaima bin Thabit al-Ansarin. A i varg ishte, midis besimtarve ka të atil, që e kanë bajtur beslidhjen me Allahun. Ky është vargu 23 i sures 33 të Kuranit. Nga sa lexuam më sipër shohim se Uthmani ka urdhëruar që materialet kuranore të digjeshin. Tek hadithet e muslimit, në hadithin me numër 1050 lexojmë. Ebu Harb bin Ebu al-Esved raportoj me autoritetin e babajt të ti Ebu Musa al-Eshariu, i dërguar për recituesit e Basras. Ata erdhen tek ai dhe ishin 300 në numër. Ata recituan Kuranin dhe ai tha, ju jeni më të mirët ndër banorët e Basras, sepse ju jeni recituesit ndër ta. Kështu që vazhdoni ta recitoni, por kini ndërmend që recitimi juaj për një kohë të gjatë të mos ju ngurtësoj zemrat ashtu si ju ngurtësua zemra atyre për para jush. Ne recitonim një sure e cila ishte e ngjashme në gjatësi dhe ashpërsi me suren Barat, megjithatë e kam harruar, përjashtuar atë që mbaj mend nga ajo, nëse do të ishin dy fusha plot me pasuri për fëmijët e Adamit. Ai do të kërkonte një lugin të tretë, dhe asgjë nuk do të mbushte stomakun e fëmijëve të Adamit veçse pluhuri. Dhe recitonim një sure e cila është e ngjashme me një nga suret Musabihat, dhe e kam harruar, por më kujtohet diçka nga ajo. O njerëz që besoni, përse thoni atë që nuk e praktikoni, dhe është shënuar në qafën tuaj si dëshmitar kundër jush dhe ju do të pyeteni për të në ditën e ringjalljes. Nga paragrafi më sipër shohim se dy kapituj të Kuranit mungojnë sepse muslimanët i kanë harruar. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 5005 lexojmë. Transmetohet nga Ibn Abasi. Umeri tha, Ubay ishte më i miri nga ne për të recituar Kuranin, megjithatë ne lam disa nga ato që ai recitoi. Ubay tha, i kam marrë nga goja e të dërguarit të Allahut dhe nuk do t'i lë për asnjë arsye, çfarëdo që të ndodh. Pra sipas këtij hadithi Ubay ishte recituesi më i miri i Kuranit dhe një nga katër mësuesit më të mirë të Kuranit. Por disa pjesë që ai recitonte janë lënë jashtë Kuranit dhe nuk janë përfshirë në të. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 3758 lexojmë. Transmeton Marsiq, Abdullah bin Masud u përmend për para Abdullah Amr. Ky i fundit tha, ky është burri që vazhdoj të dua sepse dëgjova të dërguarin e Allahut të thoshte, mësojeni recitimin e Kuranit nga një nga këta persona, Abdullah bin Masud, Selimi, sklavi i liruar i Ebu Hudhaifës, Ubay ibn Kab dhe Muadh bin Gjelal. Nuk më kujtohet nëse përmendi më për para Ubayn apo Muadhin. Vazhdojmë më tej. Tek Tirmidhi në librin 44, në hadithin me numër 3104 lexojmë. Transmeton Ez-Zuri nga Enesi, i cili tha, Hudhaifa bin Aljemen erdhi tek Othmani, në kohën kur njerëzit e Ash-Shamit dhe njerëzit e Al-Irakut po bënin luftë për të pushtuar Arminian dhe Adharbian. Hudhaifa pa njerëzit e Ash-Sham dhe të Al-Irakut se recitonin në mënyrë të ndryshme Kuranin. Kështu ai tha Othmanit, o komandant i besimtarve, shpëto këtë kom për para se ata të ndryshojnë në leximin e librit si që kanë bërë hebrejn dhe të krishterët për para tyre. Pra ai, Othmani, i dërgoj mesaj Hafsas duke i thënë. Na dërgo dorëshkrimet që ne ti kopjojmë ato në Musahif. Musahif është shumë si i Mushaf, një kopje e shkruar e Kuranit, pastaj ne t'ju arikthejmë.
Prahafsa I dërgoj dërshkrimet Uthman bin Affan. Uthmani pastaj I dha urdhër Said bin Thabit, Said bin Alas, Abdurrahman bin Al-Harith bin Hisham, dhe Abdullah bin Az-Zubair që të kopjojnë dërshkrimet në Musahif. Uthmani u tha tre burave Quraysh, në rast se nuk bini dakord me Said bin Thabit për ndonjë pikë në Kur'an, atëherë shkruajeni atë në dialektin Quraysh, sepse ishte gjuha e tyre. Kështu kur ata kishin kopjuar dërshkrimet, Uthmani dërgoj një mushaf nga këto musahif që ata kishin kopjuar në secilën provincë. Az-Zuri tha, Karia bin Said bin Thabit me transmitoj që Said bin Thabit tha, humba një ajet të sures Al-Azab që e kam dëgjuar të recitoj I dërguar I Allahut. Midis besimtarve ka të atil që e kanë mbajtur beslidhjen me Allahun dhe disa të tjerë po presin akoma. Ky është vargu 23 I sures 33, kështu që kërkova për të dhe e gjeta me Kuzeima bin Thabit ose Ebu Kuzeima dhe e vendosa në sure. Az-Zuri tha, ata u diferencuan pastaj për At-Tabut dhe At-Tabu. Kurejshet than, At-Tabut ndërsa Said tha, At-Tabu. Mos marveshe e tyre u transmitua Uthmanit, kështu a I tha, shkruajeni At-Tabut, sepse është shpalur në gjuhën e Kurejshëve. Az-Zuri tha, Ubaydullah bin Abdullah bin Ubay me informoj që Abdullah bin Masud nuk I përqen që Said bin Thabit të kopjoj Musahifin dhe a I tha, o ju popull musliman, shmangni kopimin e Mushafit dhe recitimet e këti buri. Për Allahun, kur pranova Islamin ai ishte në jetë një burri jo besimtar, duke e pasur fjalën për Said bin Thabit, dhe në lidhje me këtë Abdullah bin Masud tha, o populli Al Irakut, mbani musahifet që janë me ju, dhe fshihini ato. Në të vërtet Allahu thot, dhe kushto që fshen ndonjë gjë, ai do të vijë me atë që ka fshehur në ditën e gjykimit. Ky është vargu 161 I sures 3. Prandaj takojeni Allahun me musahifet. Az-Zuri tha, mu transmitua se disa bura në mes të shokve më të virtytshëm të të dërguarit të Allahut nuk u pëlqen kjo pikpamje e Ibn Masudit. Pra, versioni I sotëm I Kuranit është jo I vërtet, dhe duhet që të shmangim kopimin dhe leximin e ti. Tek Sunan Ibn Maja, në librin 9, në hadithin me numër 1924 lexojmë, është transmituar se Aisha tha, Vargu I gjuajtjes me gur dhe I dhënjes së gjirit një të rrituri 10 herë ishte shpalur, dhe letra ishte me mua në njas të kuntim. Kur I dërguar I Allahut vdiq, u shqetsuam me vdekjen e ti, dhe një dele e but erdi dhe e hëngri atë. Pra shohim që këto vargje nuk janë as pak në Kuranin që është në qarkullim në ditët e sotme. Si përfundim mund të themi se Muhamedi vdiq dhe Kuranin nuk e kishte përmbledhur askush. Njerëzit që dinin përmendesh pjesë të mëdha të Kuranit u dërguan në luftë nga Ebu Bekri dhe u vran. Muslimanët humbën sasi të madhe të Kuranit atë ditë. Ebu Bekri nuk donte që të humbiste akoma më shumë, kështu që ai dërgoi Said ibn Thabit që të përmblidhte atë që kishte mbetur dhe të përpilonte një dorëshkrim. Dhe shumë shpejt pas kësaj, njerëzit filluan të përpilonin dorëshkrimet e tyre dhe filluan të kishte mosmarrveshje të mëdha për atë që duhet të përfshihej në Kuran. Ibn Masudi kishte vetëm 111 kapituj në Kuranin e tij, ndërsa Ubay ibn Ka'b kishte 116 kapituj dhe Said ibn Thabit, I cili përpiloi Kuranin që ne kemi sot, kishte vetëm 114 kapituj. Sipas të dhënave muslimane, kapitujt të tërë të Kuranit kanë humbur, segmente të mëdha të kapitujve kanë humbur, vargje të veçanta kanë humbur. Dhe në fund fare Uthmani përmblodhi atë që kishte mundësi dhe nxori versionin e tij të Kuranit dhe dëgji të gjithë të dhënat e tjera. Nga As-Suyuti Alitkan fi ulum al-Kuran lexojmë. Ebu Ubejdi ka thënë, Ismail bin Ibrahim na transmeton nga Ejubi, nga Nafiu, nga Ibn Imeri, I cili tha, Asnjëri prej jush nuk duhet të thotë se ka një ori të plot të Kuranit, si mund të di a I se qfar është dituria e plot. A ti I ka kaluar nga Kurani vetëm kaqë, për kundra zi, le të thotë, unë kam marrë nga Kurani atë që ishte e pranishme.